Investitorët vjojnë të jenë dërshqetsuar në lidhje me nga dalsimin e kërkesës në shtetet e bashkuara dhe në kim, por gjithashtu edhe një ndi që është konsumatori i tret mi madh i naftës në bot, pas shtetë dhe bashkuara dhe kinës. Investitorët vjojnë të jenë në lidhje me këtë nga dalsim që pritë të vazhdoj edhe në vitin 2024, ndërsa një faktor që ka mështetur disit shmimet për gjatë ditës sotme, ka qënë njoftimi i administratës amerikane, se do të mbush rezervat e naftës, rezerv rezerva strategike me naft dhe do të blej rreth 3 milion fuqin naft në ditë. Nafta po trektojë dhe qëndrueshme në sesionin e sotëm, dërsa një mbështetje i ka gjetur nga përpjeket e shtetet të bashkuara për të mbushur rezerva strategike. Na në anën tjetër rritja po kufizohet nga shqetësimet e vazhdueshme për ngadalësimin e kërkesës gjatë vitit të ardhshëm. Nafta brenda Londrës po tregtohet në rreth 75.5 dollar për fuqi, ndërsa nafta bruto amerikane po tregtohet në rreth 71 dollar për fuqi. Të dyja kontratat u rritën me rreth 2% në sesionin e së premtes, por publikuan humbje për të shtatën javë me radhë, seria më e gjatë e rënies që nga viti 2018. Por rënja e fundit e çmimeve të roqit interesin e shteteve të bashkuara, që ka kërkuar deri në 3 milion fuçi naftë bruto për të mbushur rezervat strategjike të naftës pavarësisht se organizata vendeve eksportuese të naftës dhe latë të tjerë që ndryshe njën si OPEC Plus janë zotuar të ullin prodhimin me 2.2 milion fuqin naftë në ditë në të e parë 2024, ime se të beten skeptik se oferta do të bjerë ndërsa vendet që nuk janë e OPEC Plus do të arisim prodhimin gjatë vitit 2024. Ndër zhvillimet e tjerat, dhëna dhe në fundit në indeksin e të të konsumit në kin, importuesi kryesori naftës në bot të reguan në rritjet deflacioniste pas i kërkesaj brendshme dobot ka hedhur dyshime me mbiri më këmbjen ekonomike. Gjithsesi, zyrtarët kinezu të tuan të premten se do të nëzisi në kërkes në brendshme dhe do të konsolidojnë rrimë këmbjen ekonomike në vitin 2024. Këtë javi me setorët po presin u vëzime mbi politikat monetare nga 5 banka qëndrore përfshirë rezervën federale dhe bankën qëndrore europiane dhe dhenan bë inflacionin në shëba. Të dhe natë që u publikuan për gjatë fundjavës në King kanë konfirmuar nga dalsimin e ekonomisë dytë më të madhe në botë, por jedhoj kanë konfirmuar edhe nga dalsimin e kërkesës për naftë. Me gjitha të, ditë në premë të javës kaluar, zyrtartë kinesë kanë premtuar zë dofrojnë stimuj për të mështetur i më këmbjen ekonomike për të realizuar objektive e përcaktuara në strategi për gjatë vitit 2024. Gjithës e si, shqecimi kryesor për investitorët është nga dalsimi kërkesës që ka zbeur edhe angazhimin e OPEC të vjuar me marveshje për përullin e prodhimit me 2.2 milion fuqin naft në dit edhe gjatë tre mujorit të partë të vitit 2024. Por i mesetor dhe analiset, kanë dyshime të mdha se si do të zbatojtë, kjo marveshje për ullje në mënyrë vullnetare të prodhimit, sepse disa vendës dhe ato Afrikane kanë shprejur dëshiren për të rritur prodhimin gjatë vitit 2024 në mënyrë që të rimarin atë pjesë të umbur të tregut gjatë periudhës që respektuan marveshjen për të ullur prodhimin në mënyrë që të shmjet dhe naftës të qëndronin në nivellet larta, por duhet të ritheksuar që kjo rëni drastike të shmjet dhe naftës me rreth 20 dolar për fuqi në tregjën nërkomtare është efektuar në tregun ton, por me rreth 4 lek për liter. Nga rreth 198 dhe 199 që trektoj nafta dhe benzina, ditë nësot me trektojnë në rreth 193 apo 194 lekë për liter një rënje shumë e vogël, krasuar me rënjet me mbi 22% të naftës për përpunuar në tregje nërkomtare. Nërko, përsa i përketit suris ditore, brendi Londrës ka rënë me 0.3%, ku në 75.61 dolar për fuqi, nafta bruto amerikane ka umbur 0.36% vlerës, ku otohet në 70.97 dolar për fuqi, për umjet më të mdhamë në përqindi realizon gazin natyror që sigur se mundashojmë ka rënë me 10.34% dhe, dhe kuotohet në 2.31 dolar. Kjo ishte e suria e të shmimeve të naftës, do të klasim tani për një prej uh, sfidave më të mdha që për industria e inteligencë artificiale, por kresisht kompanit e teknologjisë që kanë dhoma të mdha ose qendra të mdha të dhënash cilat ka nevoj për një sasit jash zakonshme të ujit në mënyrë që të tëftohen këto pajisje të cilat gjenerojnë gjdo të dhënë kryesisht motor të kërkimit, por edhe në inteligencen artificiale. Ta që lufta është akoma me ashpër, për vetë qatë GBT edhe kompanjit e tjera lider në këto trek, si kurse është Microsoft apo Meta Alphabet, kompanjia më me Google, ka në parlemruar zë nevojit e nësasit tjarë zakonsh të ujtë dhe për të arsye po shikojnë mënyrë alternative duke përfshirë këtu edhe ndërtim në këtyre qëndrave të dënave në oceane apo në detë.